Mirëmëngjesni, kjo është dita e dytë e udhëtimit dhe ndodhemi në Budapest, këtu ku mbrëm kemi fjetur në shtëpinë e Ibrahimit nga Siria për vetëm 10 euro. Ibrahimit ishte shumë turp të dilte në parakamerës, në televizion, prandaj dhe na I bëri muhabetet nga afër normalisht, por nuk donte të dilte, na tha që para 6 vjetësh erdhi nga Siria këtu, është një vend I vështirë për të jetuar. Dhe më shpjegoj gjithashtu atë që mua më interesonte. Përse ne ndënjëm me 10 euro këtu. Dhe ndënjëm vërtet me 10 euro, unë kam këtu në fakt rezervimin. Ju mund ta shikoni në email, thot Budapest këtu lart, e diku këtu poshtë thot 10 euro në total, nga të cilat 9 I mori vetë Ibrahimi edhe 1.33, 1.38 I mori shërbimin. Dhe ndodhi kështu sepse pak ditë më përpara dhomën e kishte të zënë me turist deri dje, edhe sot e tutje e ka me disa të tjerë. Dhe kjo një ditë që është në mes është shumë e vështirë që ta zësh me 20 euro që e ka normalisht, sepse është vetëm një natë. Edhe u vri çmimin e çoi 9 euro, edhe një për shërbim 10, që të kishte dikë që ta zinte. Dhe unë e zura direkt një natë para se nesër, që më futa direkt, e kapa atje 10 euro dhe mbaroi. Dhe kjo që e gjitha. Tani do nisemi, do shikojmë Budapestin sepse u zgjuan këtu, por nuk do flum këtu sot. Do vazhdojmë udhëtimin dhe në darkë do jemi në shtet, kompletisht në shtet tjetër. Ulëm nga shtëpia dhe shikoni se çfarë gjëje të çuditshme ka këtu. Diku poshtë një pemë kanë vënë një aparaturë të vogël, e cila ka një kod dhe me këtë kodin mund të hapet kjo gjëja e vogël dhe këtu brenda mund të lësh gjëra të ndryshme. Në rastin ton, me qenë se Ibrahimi ka ikur, ne këtu do lëm Chelsea. Dhe hapet disi kështu, po nuk e di si hapet. U hap. Këtu lëm Chelsea. Dhe e mbyllim përsëri. Ndërrojmë kodin. Dhe kjo nuk hapet. Gjë shumë e zgjuar. Urdhra dhe është mes të rrugës një gjë shumë e vogël, direkt tek pema. Ikëm, dalim gjyrën Budapest dhe në darkë kemi avionin e radhës. Ërndrec, ama jep dhe mu kalemin. Oli dërë dhe taj si jem të shkry poezi dashnije. Dhe normalisht s'kishte Budapest pa ullur unë me Jonën në qendër fare, të ham këtu në qendër se normalisht mos dhemi nojnë ce, po jo, do am fix këtu ku janë kebabet nga Stambolli. Dhe me panoram, mos toni që ikëm vërdal, ja. Ja Jona me gjukë në behar. O Ilias, kthej që kokën. Nuk dua mëj. Ilias, të lutem kthej kokën se të prura grur. Nuk dua mëj të flotash. Njëherë flasën burrat, s'flasën dy herë. Aman Ilias, ja, gjithë të grurin me rot tia ta prura, për tia e kam prur. Nuk dua, thash. Po pse s'do më? Mos më bëre like në Facebook kur hodha foto në profil. Po për kohë të mamit se bashkë, mërë se s'kisha internet, më kish marruar oferta. Pse mëjës, veje do të një lokal atje, të futesh e të më bëje like. Ama se të kam vrur grur. Nuk dua thash, kthe kokën në ana tjetër. Shikojmë këta. O quni. Mos të hashash. Më ndale mero. Mos të hashash, ore. Më ndale mero, speha. Ora në qik, me 3.000 leke këtë. Sare, 3.000 lekë, jero. Ky është parlamenti I Budapestit. E pam dje nga ura dhe Jona nuk mund të flinte gjithë natën pa e parë. Dhe kjo është e ardhmja e Hungarisë. Njerëzit që do bëjnë ndryshimin. Hungaria, siç e dini ju vetë, ka njerëz shumë të shquar, matematicien shumë të njohur, që të gjithë kanë qenë fëmijë në këtë kohë. Erik Rubik, një nga ata, matematicien I viteve 80, gjithashtu ai Shpikuelo në shahut nga Hungaria, Judith Polgar, shahistja më e mirë femër e të gjitha kohrave. Të gjithë hungarez janë popull I zgjuar. Përshëndetje dashur miq, jam Juli dhe dikur dhe unë duhet të prezantohesha, po bëjmë një emision me një udhëtim nëpër Europë. Jemi nisur dje në ditën e parë nga Tirana në drek dhe kemi mbërritur në Budapest, në një nga qytetet më të bukur të Europës, në kryeqytetin e
Hungarisë, ka 3 milion banor, ka qenë kryeqyteti perandorisë austro-hungareze dikur për disa kohë dhe ka gjëra shumë të bukura. Jam nisur në udhëtim me një shoqen time, Jonën, që doja thosha ne të dy jemi karakter krejtësisht të ndryshme. Vetëm gjë që na lidh bashkë është dashuria për udhëtimin. Por dhe ajo është e ndryshme, sepse unë kam 6 vjet që udhëtoj me autostop, me makina, më pëlqejnë fshatrat, më pëlqejnë vendet ku nuk shkon asnjë njeri në për pyje, në për gjëra të ndryshme, kurse ajo ka qenë kryeqytetet sikur në Budapest, tani për shkakun që unë flas, ajo është aty dhe po bën fotografi dhe do të rrinë në hotele, në të gjitha këto, kështu që po shikojmë që të dy bashkë të bëjmë një udhëtim që na pëlqen që të dyve. Pra mund të them një martesë idesh në një gjë shumë të bukur. Në të sot u zgjuam në Budapest vërtet, por nuk do të rrim në Budapest sepse do lëvizim në darkë, kemi aeroplan në radhë. Gati çdo ditë do kemi nga një avion të ndryshëm. Do jetë e lodhshme, do jetë e ndryshme, do ketë shumë gjëra, por do jetë një nga udhëtimet më të bukur të jetës, sepse në fund të fundit çfarëdo njeriu do histori që të thotë që kur të flakemi, të bëhemi dhe ne fleq, të kemi histori të bukura tona, po themi fëmijëve tani. Jo të themi për rradha me mbret, na ishte një herë një grua që shkoi në mal dhe iku andej, por të themi histori tona. Isha unë një herë dhe shkova në Budapest dhe bëja emision duke ulur në bar ku nuk lejohet të ulesh në bar dhe kush e di mos vjen njëri dhe na jep në një gjog. Presoj se jo, por tu jemi pra. Do vazhdojmë udhëtimin shumë ditë në për shumë kryeqytete, për shumë qytete të mëdha dhe të vogla të Europës dhe ku i dihet se çfarë do ndodh në këtë udhëtim. Unë ju uroj gjithë të mirat dhe normalisht na ndiqni. Jo dembelizmi në maksimum, njerëzit kanë harruar se si të ecin. Edhe ecin e bëjnë me rrota. Në fakt e lodhshme ajo sepse rri në këmbë këta, e bëjnë diçka të paktën. Colore. Lë robin në lulishte, por normalisht që flë me jastëk, me batanie, me të gjitha. Jo njeriu, po dhe qeni me batanie. Hotel me 5 yje, 0 leka. Dhe normalisht, ku të lejon atë ikësh, pa shkuar te ura jeshile. Smile! Dhe atje ku nuk e prisnim, filloi shiu. Ora se nga me ku Jona. O Jona! O Jona! Çu bëram? Vënë bukur. Osh na humi prapa. E bela. O Jona! Jona moj! Filloi dhe shiu. O Jona!